ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Edhe po vazhdojmë do dhe me meselin e fundin, inshallah se na e trima. Nuk lejohet, do thot, nuk pranohet namazi i burrit pas një gruaje. Do thot, gruaja e ka haram u bo imam i burrave. Se, kjo hyn, do thot, në fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku thot, lan yafliha qaumun wallaw amrahum imraatan. Nuk ka me shpëtu, apo nuk ka me pas sukses një popull, cilët udhëheqjen ja besojnë një gruaje apo ja dhajnë udhëheqjen një gruaje. Gjithashtu do thot këtë hadith e transmeton Imam Buhariu. Gjithashtu do thot është bazë, është parim në Islam që gruaja mu falin safat e fundit. E nëse do thot i gruan, do thot qëllimi pse gruaja mu falin safat e fundit është do thot që më mbrojt gruan, më kon më mbrojtun, do thot edhe më kon më larg, do thot shfaqjes për para burrave. Atër nëse je për parësi grusa dhe qëtë për para burrave mu falë, atër e ke kundështu, kundështim të plot këtë bazë të shëriatit, edhe këtë parim të shëriatit. Për këtë arsio nëse një grupë bat imam i një grupi që është i përban për i burrave, grave, apo për i fëmive që janë gjinisë mashkullore, atër namazi këtyne burrave edhe këtyne fëmive që janë gjinisë mashkullore nuk pranohet, kurse namazi grave që janë falë masajna pranohet. Shalë këto kina me cekë dhe në derse nashëm. Sepse Allah subhanahu wa ta'ala burrat i ka bo, i ka vendosë më lartë në shkallë do thëtë se sa gratë. Në Islam do thëtë burrat janë një shkallë më lartë se sa gratë gjithmonë. Edhe do thëtë gratë do thëtë gjithmonë ka nevoj për kujdestarë. A kjo të rëgën dhe thot, e kujdestari i grave dhe të më konë burë. A kjo të rëgën dhe thot që burët janë me lartë se sa gratë, edhe gratë nuk lejohet që me qenë imam i burrave. Pasaj dhe thot është meselja nëse një person është për personave që i ka dy gjinit. Arabisht që thonë thamë shkil, shqip nuk e di si qëtë, dhe thot i ka dy gjinit, është edhe moshkull dhe femën. Dhe thot i ka dy organet. Qërë qëtë Emil? Hermafrodit, do thot, shqip u quj ka hermafrodit, do thot, atër nuk lejohet që personi til mu bo imam i burrave. Për asyje se kjo ka mundësi me qenë femën. Ka mundësi me qenë femën. Për këtë asyje nuk lejohet që mu bo imam i burrave. Gjithashtu nuk lejohet mu bo imam i personit që është i njëjtë si kur kë. Me të njëjtin problem, do thot. Pse? Se ka mundësi që kjo me qenë femën e aj që falë pasina me qenë moshkull. Për këtë arsye nuk lejohet që më fol, më bëj gjithashtu imam i personave që janë ngjajshëm me këtë. A ka mundësi do të më? Edhe gjithashtu nuk lejohet një gruas më bëj imam i personit të tillë. Për arsye se kjo ka mundësi me kon mashkull.